Një tjetër rast i tmerrshëm zbulohet në Austri. Një 85 vjeçar pohetohet nga policia vendase për keq trajtimin dhe përdhunimin e dy vajzave të tij me probleme mendore për 41 vjet rresht. Babai i monstrit përdhunonte të bijat që nga viti 1970 deri në muajin maj të këtij viti. Ngjarja ndodhi në Sankt Peter am Hart, një fshat i vogël jo shumë larg Braunau në rajonin e Austrisë së sipërme. Braunau njihet si vendi ku lindi diktatori Adolf Hitler. Sipas një gazete austriake, babai Gottfried E. ka abuzuar për vite me dy vajza tashmë në moshë madhore, 45 dhe 53 vjeç, të cilat u larguan nga shtëpia kur ai nuk ishte më në gjendje të ngrihej, pasi vajza e madhe rrëzoi në tokë, teksa ai përpiqej të ushtronte dhunda i saj, dhe deshi ta linte atje. Dy ditë më pas, një asistente sociale që takonte familjen herë pas here, e gjeti të shtrirë në tokë dhe thirri ndihmën e shpejtë. Edhe nëna e vajzave që kishte vdekur në vitin 2008, kishte pësuar dhunë nga bashkëshorti. Babai i kishte ndaluar vajzat që flinin në një tavolinë druri në kuzhinë të flisin e punonjësit social dhe i kërcënonte me armë. Pas mjekimit në spital, babai monster gjendet tani në një qendër për të moshuar. Ngjarja u publikua vetëm së fundi pasi prej muajsh viktimat e dhunës nuk tregonin atë që ndodhte në shtëpinë e tmerrit. Publikimi i kësaj ngjarje e ktheu në kujtesë një histori të ngjashme, atë të Josef Fritzl që për 24 vjet përdhunoi të bijën, me të cilën kishte edhe fëmijë, si dhe rastin e Natasha Kampusch që për 8 vjet u mbajtë burgosur dhe përdhunohej nga personi që e kishte rrëmbyer.